Elia Sulejmani, 12 vjeç, shkolla Lidhja e Prizrenit, Tiran. Shqipria është më e mirë kur ne t'i ngjajmë nën Terezës. Nën Tereza, nobilisja shqiptare e cila me thënjet e saj na frymëzon ta duam adeun dhe njëri tjetrin. Ne s'mund të bëjmë dot gjëra të mëdha, thot në Tereza, por mund të bëjmë gjëra të vogla me dashuri të madhe. Duhet të falim vetëm dashuri, buzëqeshje dhe lumturi. Në sheshin Nën Tereza, unë dëshiroj të shoh një monument të madh të Nën Terezës dhe emrin e saj të lexuar dukshëm. Unë dua të jem humane si Nën Tereza. Unë dua të jem gujare si Nën Tereza. Unë dua të jem zemërgjër si Nën Tereza. Dhe unë dua të dua si Nën Tereza.